se si kanë pas guxim zyrtar të ndryshëm. Qeveria jonë do ta ndryshon ligjin e prokurimit. Fakt, në periudhën e fundit dhunshëm është ndryshuar plani i prokurimit publik, sepse janë përdorur forma dhe mënyra që ligji i parasheh natyrisht, po i parasheh në raste specifike. Po flasim për kontratat burimore që e kanë kaplu qeverinë e Republikës Kosovës, ministritë të cilët bëjnë aktivitete edhe prokurim të natyrshëm, siç bie fjala për ndërtim të rrugëve, ndërtim të objekteve, dhe është fati keq, madje është për me u friksu se si kanë pas guxim zyrtar të ndryshëm përfshiktu edhe zinxhirin politik për me realizu projekte të tilla. Unë besoj që Qysh e ribani ju? Unë besoj që qeveria jonë do ta ndryshon ligjin e prokurimit, një ligj i cili do të jetë i avancuar edhe bashkëkohor, e natyrisht do të jetë i parafort me ligjet e Bashkimit Evropian, sepse ne nuk kemi as arsye as nevojë të kemi forma të ndryshme. Shembull më i mirë se si kemi qenë transparent, sidomos te pjesa e prokurimit edhe e llogaridhënies në bazë të matjeve edhe prej Ministrisë Pushtetit Lokal, po edhe prej mekanizmave të tjera ndërkombëtar, janë komunat që ka qeverisë PDK-ja. Prizreni, Ferizaj, Vushtria, Skenderaj, Drenasi, po dhe komunat tjera radhiten në top 5 komunat me transparencë dhe llogaridhënie më të lartë, përfshin këtu edhe prokurimin publik. Asnjë kontratë burimore nuk i kemi pas edhe nuk i kemi shfrytzuar, përkundër që edhe ne kemi specifika si nivel lokal, megjithatë jemi munduar me respektu ligjin e prokurimit ata që është sot, me këto defektet që i ka, dhe është fatkeqësi se si ka ndodhur në nivel qendror, sidomos në disa prej ministrive që kam arrit mi përcjell, se si përdoret kontrata burimore për me shtruar asfalt.